Mas këshillave për blerje, kemi bërë edhe ndryshimet e përshtatshme në studio, sepse Rajdi u nda. Na ne është ende ulur aty, nuk e gjeti gjë. Po u nda nga konkurimi, nga garimi. Në garim kanë mbetur Entela dhe Aliona, dhe të dyja tani në raundin e tretë kanë një tjetër sfidë përpara. Gjithnjë me ato që me fotot që kanë postuar vet, gjithnjë me përmbajtjen që kanë shpërndar vet. Tani do të kenë nga 4 pyetje secila, por mekanizmi ndryshon, garuese të dashura. Sepse çdo përgjigje sakt vlen jo më 5.000, as 10.000, por 15.000 lek. Ama, keni mundësi edhe të rrezikoni. Çfarë do të thotë? Mund të dyfishoni fitimin nëse përgjigjeni sakt. Në momentin që do të dali fotografia, por jo pyetja që unë do t'ju bëj, ju mund të vendosni të garoni për 15.000 lek apo të dyfishoni. Nëse kërkoni dyfishim, pra të shkoni për 30.000 lek përgjigje sakt, por gaboni përgjigjen, do të zbritet shuma originale, pra 15.000 lek nga totali që keni akumuluar. Jemi të qartë? Qartë. Dhe matematika bën pjesë këtu. Ti jemi 65.000 lek, ti jemi 30.000 lek, bani këtë në mendje. 4 pyetje në raundin e tretë. Po fillon po nxehet loja. Nisim me Alionën, pyetjen e parë të raundit të tretë. Loja po nxehet, po shkuam në majë. Atëre, je e sigurt për kohën e ftohtë për malin, për librat, si ndihesh? Je për të dyfishuar apo je për të mos rrezikuar në fillim që të marrin vesh ç'bëhet? Shiko, duke qenë se diferenca mes meje dhe konkurrentes është aq e madhe, sa duket gati gati s'kur un e humbur jam, so let's roll the dice. Je like, pra, themi të fillimi programit ku unë duhet përkthehem në fund tani ne e hedhim zar. Do rrezikojmë, do rrezikojmë. Do rrezikojmë, rrezikojmë. E nisi me jemi dyfishim. Jeta është një rrezik. Okej, okay, për dyfishin e parave, për 30.000 lek, pyetja e parë për Alionën është: cili nobelist në letërsi ka shkruar romanin Bora? Pamuk, Orhan Pamuk. Orhan Pamuk. Është saktë? Yes. Është saktë, 30.000 lek, bravo. A sa bukur romani rrisje për sipër edhe del. Të lumtë Aliona. Okej, okay, pyetja e parë tani për Entelën. Çfarë? Natyrë dhe futbol, nuk i ndajesh. Si ndihesh? Shumë mirë. Sigurt? Do të rrezikosh? Je mirë? Po. Tani jeni 65.000 lekë ti, 60.000 lekë Alion. Po. Jo, nuk ka problem. Te kjo? Po. Do shkoj. Okej, okay, pa rrezik. Pa risk. Tek e para. Do qëndrojmë me pa dyfishim, do qëndrojmë te 15.000 lekët. Pyetja e parë për Alionën, për Entelën Dias është: ku prodhohet trofeu i Kupës së Botës që jepet skuadrës fituese? Ku? Ku prodhohet? Në Itali. Në Itali. Shohim nëse prodhohet në Itali trofeu i Kupës së Botës. Po, prodhohet në Itali, më saktësisht në Milano. Uf, okay. Suspense. Dakor. Ama nuk rrezikove, kështu që 15.000 lekë shtohen, matematika që nuk është opinion, 80.000 lekë. 80.000 lekë me 60.000 lekë. Situata është gjithmonë afër e afër, jeni këtu njëra me tjetrën. Pyetja e dytë tani për Alionën është: librat që nuk ndajnë kurrë, po kemi edhe ujë shumë në këtë set fotografish. Si e ndjen veten? Do rrezikojmë edhe një herë. Rrezikojmë edhe një herë. Rrezikojmë edhe një herë. All about. Okej, okay, dy për okay. Dy fishin e parave ose për heqjen e 15.000 lekëve. Pyetja e dytë për Alionën është: si quhet ciklopi që kapi robot Odisen në rrugën e tij për të kthyer në shtëpi pas luftës së Trojës? Edhe e tia, do të thënë që është syri ciklopit Odisea, and then. Po, nuk e di, një syrshi. Një syrshi. Një syrshi. Një syrshi, po cik... Një syrshi, një syrshi. Një qka e like one eye. Nuk e di. Nuk e di. Polifemi, polifemi. Oh, oh, është që e di. No, nuk e di. Se ti e duhet në njështë. Polifemi, polifemi. Polifemi ishte, kështu që ty të zvriten 15.000 lekë. Mirë, me gjitha të, supozoj që ke dhënë përgjigjen e saktë e para pa rezikuar. Kështu që nuk u bënë i dëmë madhë. Okay? Shkojmë tek Entela, tek pyetja e saj e dytë, në raundin e tretë, ti duhet ta dish. Pyetja është:
privat. Sho shumë gjëra në fakt po telefon, shumë interesant profili. Do riskojmë, do rrezikojmë, do dyfishojmë apo do qëndrojmë, do luajmë të sigurt, të safe. Nëse pyetja do kishte lidhje me fotot, mendoj se do rrezikoja, po nuk mendoj që jam. Pyetja ka gjithmonë lidhje me fotot. Jo, absolutisht, po them do rrezikoj, okay. Po, do rrezikosh. Po, po. Për dy fishin e parave. Hajde rrezikojmë. Pyetja është, cili është emri i vjetër italian i Dubrovnikut? Je ne sais pas. Nuk e di. Je ne sais pas. Mos është? Jo, bisha ka. Old Town. Nga italishtja e famshme romane, Old Town. Okej. Qërë nëse është Old Town? Me sa duket jo? Raguza! No. Ma gomë më no! Komë si. A, ishte Raguza. Oke, dy fishimi, risku, zbresim 15.000 lekë. Dhe këtu këthejmë aty ku ishim si diferencë. Ime dhe pyetja tretë për Alionën. Të shojmë setin e saj të fotove dhe të kuptojmë nëse do të marrë përsi për të rrezikoj apo jo. Opa. Jemi gjithnjë më lartë në majë, tani. Okej. Si ndihesh? Unë kam qef të rrezikoj, nuk e di pse. Tani jam kështu. Është njeriu që ka qef të rrezikoj. Këtë pikë ardhit, çfarë do bëjmë? Ecim. Ecim dy fish në këtë pikë. Dhe pyetja për ty është. Si quhet treli që përshkron, Shqipërinë, Kosovën dhe Malin e Zi? Pra, rruga, udhë. Si quhet treli ma? High Peaks of Albania? High Peaks of Belka? Nuk e di, nuk e di. High Peaks of Albania? Nuk e di. Ideja është ka një pik që këta e quajnë High Peaks of Balkan, që bëjnë gjithë trailerin, do më thënë, gjithë majat më të larta të Shqipërisë, Kosovës dhe Malit Si. Pra, do, si do themi? High Peak of Balkans quhet kur del kështu si... High Peak of Balkans quhet kështu. Si quhet është përgjigja e Alionës, shojmë nëse është saktë. Më shumë të thejo. Wow! High Peak of Balkans ishte përgjigja e saktë, okej. 30.000 lekë, 30.000 lekë. Niku shumë krenar për mua në këtë moment. Pyetja e tretë për Entelën është shojmë setin e fotove. Det, për sëri, det dhe ngrot dhe djel. Si e ndjejmë vetën, do briskojmë, do... Ja. Pra nga njëra anë, kemi Alionën, e cila shpesher nuk e mbanë mend që ka postuar fotën e saj në Instagram, e thotë, po, dhe rezikoj, nuk ka problem. Dy fish, tre fish, ka jo, nuk ka. Nga nga tjetër kemi Entelën, që thotë, jo, unë të rezikoj, pëse me la mëndja, që shkjo më ardi. Okej, pyetja, jo me dy fishim, për Entelën është. Si quhet era karakteristike që fryn nga jugu në detin Adriatik? Te parashikimi i motit, ë? Era do fryn nga jugu në veri, nuk e di. Jo, sepse te parashikimi i motit nuk specifikojnë erën. Je, pikërisht, nuk e di. Si quhet era? Nuk e di. Era Rrym? Jo. Era Rrym. Jo, era Rrym. Jo. Rrym. Nuk është era, fal. Më duhet një përgjigje? Zysha ime gjeografisë do mërzitet. Nuk e di. Rrym. Rrym, era Rrym. A është era Rrym? Rrym dhe... Mirë që nuk rezikua, që nuk dyfishuam. Shiroku. No. No. Si no. Shiroku. Jo, që shkjo, watch na fe. Shiroku. Shiroku, shiroku. Ka një emër që e të shiroku. Ok. Pyetja e fundit e raundit të tret për Alionën vjen me këtë set fotosh tani. Shumë bardezi, dhe aty ku kanë gjyra prap, jemi kështu. Jashtë kolorit, okej. Këto janë foto artistike. Shumë të bukur. Shumë të bukur, a thotëm të. Do rrezikojmë? Jo, nuk do rrezikojmë, se kam një përgjigje. Qëfar pyetjesh mund të nxjerrësh nga... Okej, ato do më thënë kanë një farë. Sense, ndërsa kjo foto e Critical Mass nuk më bën fare sense. Kështu që hajde. Kështu që po, apo jo? Jo, nuk rrezikojmë. Jo, nuk rrezikojmë. Për 15.000 lekë. Pyetja e fundit për Alionën është. Sa orë ju deshën Josef Nietzsche për të shkrepur fotografinë e parë?
O, ju do... ajo është shumë... fotografia parë në 2004, sigurisht është shumë fotografia parë. Po, e di, nuk e di, bëhet fjalë për shumë orë, duket a 6 orë, tani nuk e di të saktë. Nuk duhet një shifrë, nuk do të pyesim për minutat, vetëm për orë. Okej, nuk e di, le të themi... 6? 6. Na u deshin 6, të shojmë nëse na u deshin 6. Ma thuaj ti pastaj. Jo, nuk na u deshin 6, na u deshin 2 orë më shumë. 8 orë. Një tur në plot punë. Po, një tur. Çfarë punë bën e pyesin fotograf thoshte ai, edhe bënte një foto në shkëlqyshëm ishte. Ishte e shkëlqyer. Okej, kjo ishte përgjigja, fatkeqësisht e gabuar, mirë që nuk rrezikuam. Do shkojmë te përgjigja tek pyetja e fundit për Entelën me këtë set fotosh. Si a shtetit duke shku brënda shtetit? Po, pra. Qam mendimi kemi? Shumë gjokastër. Unë se di ku jeti e ke postuar si malore duke. Jo, më vjen kesh, nuk do rezikoj. Nuk do rezikoj, tani shtë themun. Nuk do rezikoj dhe pyetja pa rezikuar, pra pa dyfishuar, për ty është. Në luginën e cilit prej lumenjve të Shqipëris ndodhet Gjirokastra? Okej. Okay. Luginën e Shkumbinit. Të Shkumbinit? Apo Shkumbini është shumë lartë. Të? Riurti, më fletë kjo tjetra, se këti rafët. Sot do ishte mirë të kishim i përgjigje? Do them Shkumbinin, po nuk... Do them Shkumbinin se është lumi vetëm që më vjen. Jo, lumejt më vinë, po... Le të shohim nëse është lugina e Shkumbinit në Gjirokastër. Shumë lartë, jo. Lumi Drino! I shkreti lumi Drino që është mërzitur dhe nisi ti nuk e gjete. Edhe një gjë që bënte aty që ishte... Ishte bërë. Okej, kjo ishte edhe pyetja e fundit për Entelën, kështu që tani ju lutem do më tregoni mendimin e grafikës, si janë pikët dhe ku shkon në raundin e fundit për 5 milion lek në episodin e parë të Ti duhet e dish. Me 75.000 lek shkon Aliona në raundin e fundit të Ti duhet e dish. E nisi e fundit, thash që në krye të program. E nisi e fundit, nuk arriti të përgjigje sakt në raundin e parë, që nuk vajti fare mirë, të vetë drejtë. Por shikoj si kthen loja. Tani faleminderit shumë Entela dhe ne. Po ti gati për raundin e katërt dhe të fundit. Ti vetë. Një lojë është zakonisht emocionues, plot me të papritura. Kemi në raundin e fundit, në raundin e katërt. Atë që e nisi më pak mirë nga të gjithë, që u përgjigj më pak sakt nga të gjithë në raundin e parë, Aliona. Tani po luajm për 5 milion lek. Çfarë ti ke arritur të fitosh deri tani? Janë paratë tua, ti i merr me vete në shtëpi, pavarësisht se çfarë ndodh në këtë raund. Okej. Në këtë raund janë 7 pyetje. Dhe për ty është e rëndësishme që 3 ekranet që kanë alternativat të qëndrojnë të ndezur. Pse ndodh kjo? Nëse ti përgjigjesh saktë këtë gjitha pyetjet nga e para tek 7-a, atëherë ti shkon në shtëpi me 5 milion lek. Nëse ti gabon njërën nga pyetjet, nga përgjigjet, atëherë ti shkon në shtëpi nëse gjen të tjerat, përgjigjesh saktë me 2 milion lek. Nëse gabon edhe përgjigjen e dytë, atëherë ti shkon në shtëpi me 800.000 lek nëse përgjigjesh saktë këtë tjerat. Dhe nëse gabon 3 përgjigje, do të marrësh me vete 75.000 lek. Që prap, duhet të theme 75.000 lek. Që i ke menduar si do i shpenzosh? Po, mi kemi menduar. E ke zgjidhur që tani? Direkt. Bukuri. Njëri që rezikoni, mendoni zgjidhë gjërë. Mirë, jemi gati për raundin final, ku luhet për 5 milion lek në Ti duhet e dish. Nisim tani. Këto janë tre alternativat. Pyetja e parë për ty është, dëgjoj me vëmendje, çfarë ngjyre ka sfondi në pikturën e famshme të Johannes Vremer, Vajza me vath perle, që është krahasohet shumë shpesh me Mona Lizë. Ngjyra e sfondit në pikturën e famshme të Johannes Vremer, Vajza me vath perle. Po, beson se diçka në blu. Beson se diçka në blu. Shohim nëse është blu. Nuk është blu. Kështu që e humbë mundësin për të fituar 5 milion lek. Po prapë nuk ka problem. Se gjithsesi në këtë program erdhëm pa para me vete,
Që tani kemi dalë me ca para? Jo, dhe, jo vetëm erdhëm pa para, po që në fillim ishim të bindur që do ikim në direkt. Bindur që fillim dhe ndërkohë ishim të bindur gabimisht. Okay. Do të shkojmë tek pyetja e dytë. Pyetja e dytë është: cili mal është 2485 metra? Bini vel në detë, kuptoj. Këtu në Shqipëri. Jezerca apo në Mërçka? Është në Mërçka. Është në Mërçka. Shohim nëse është në Mërçka. Është në Mërçka. Kështu që mund të vazhdojmë dhe pyetja tjetër. Për momentin 2 milion lekët tona janë të qeta, të sigurta aty ku jemi. Pyetja e tretë tani për Alionën, që ka ende mundësi të fitojë 2 milion lekë. Është të kujtoj ndërkohë që mund të përdorësh ndihmën e shoqëruesve tu në të gjitha raundet e fundit, vetëm mos u nxito sepse varet kur do të duhet. Se tham njërin shoqet e maleve, tjetrin shok të letrave. Pyetja e tretë është: cili liqen e ka sipërfaqen 4.5 hektar? Është liqeni i Tiranës apo liqeni i Bovillës? I kemi të dy afër. Nuk e di se sa në qindra herë kam qenë. Jetitë ato të dy fotografitë. Unë jam nga që mund të qenë me mira herë të liqeni artificial, me dhjetëra herë të liqeni Bovillës, dhe sipërfaqja aty është goxha e madhe, kur ti thuaj 4.5 hektar, këtu thjesht vërtetohet ignoranca ime, domethënë. Ignoranca në sensin që ignoron faktin se sa hektar mund të jetë, po, njëri apo tjetër liqen. Ja, kështu nuk e di. Do thosha liqeni Bovillës. Do thoje liqeni Bovillës. Ta themi liqeni, po themi liqeni Bovillës. Ja të shohim. E gabuar ishte, ishte liqeni i Tiranës, nuk ishte liqeni Bovillës. Ishte liqeni Tiranës, nuk ishte liqeni. Mirë, mbeten Aliona për ty tani 800.000 lek. Në pyetjet e mbetura, kemi në pyetjen e katërt, kemi edhe të pestën, kemi edhe të gjashtën, për të shkuar tek e shtata. Mbeten 800.000 lek në dispozicion. Kështu që tani do shkojmë tek pyetja e radhës. Ke vetëm një alternativë, nëse gabon dhe këtë, shpresojmë që jo. Atëherë do të shkosh në shtëpi me paratë që ke fituar në 3 raundet e para, pra me 75.000 lekët. Dhe pyetja e katërt për ty është: kornea gjendet në syrin e çdo njeriu. E sakt apo e gabuar? E sakt. E sakt, thot Aliona. Shohim nëse gjendet kornea në syrin e çdo njeriu. E sakt, e sakt, kështu që qëndroj me 800.000 lekë, qëndroj me 800.000 lekë, shumë mirë. Të kujtoj që ke mundësi të thrasësh ndihmën e shoqëruesve tu, nëse të duhet, nuk është e detyrueshme. Okej. Okay. Dakor? Kaluam pyetjen e katërt, tamë 5, 6, 7. Dhe pastaj mund të kthehemi në shtëpi me shumë para. Do të shkojmë te pyetja e 5 për Alior. Në Kruj po merr jetë parku i aventurave. Është e sakt apo është e gabuar, Aliona? Shpresoj të jetë sakt. Shpresojmë të gjithë. Të jetë sakt, diku në Kruj fillon një iniciativë vere, por nuk e kam dëgjuar. Kjo nuk do të thotë që është e sakt, që si po them që është e gabuar, një herë. Qa përgjigje do japim, do themi është e sakt, apo është e gabuar? Hmm? E gabuar. E gabuar. Themi që është e gabuar, të shojmë nëse është kjo përgjigje dur. Edhe dy pyetje. Jemi, Aliona, jemi tek e gjashtë. Përqendruar, gati? Gati. Në fund programit, të kujtoj që mund kërkosh ndihmën kur të duhet, po vetëm një herë. Okej. Okay. Okay. Pyetja e gjashtë dhe para fundit për ty është: Bernice Mary Bates, në moshën 91 vjeçare, hyri në rekordet Guinness si mësuesja më e vjetër e ngjitjes alpine. Është sakt apo është e gabuar? Nuk e di, Alejo, të them që nuk e kam iden, po duket aq cool si ndodhi, domethënë që një 91 vjeçare ka hyrë në rekordet Guinness për ngjitjen malore, kështu që unë do them është sakt.
Aliona thotë është saktë. Dua ta besoj, tonë është një narrativ që dua ta besoj me gjithë shpirtin dhe po them, kjo është saktë. Duam ta besojmë të gjithë që ti ke të drejtë, që të marrësh të parat pyetja para fundit. E gabuar, te ke para fundit, te ke para fundit, për 800 lekë te ke para fundit. Mirë, nuk është për të mërzitur, se në fundu knaqë, mësuam gjëra shumë, mësova gjëra shumë, besoj edhe ti, besoj edhe ju që në ndonjët. 75.000 lekë i morëm e vete nga episodi sotëm, i pari, faleminderit Aliona. Ky ishte episodi pari, ti duhet të dish, do kthehemi sërish transmetim në ekranet tuaja të shtunën tjetër në orën 21, ndërkohë mos harroni, erë të gjithë aplikoni, vend ka për të gjithë, që të merrni pjesë dhe të tregoni se çfarë keni bërë në jetën tuaj, në rrjetet sociale dhe nëpërmjet njohurive që keni, të vini këtu dhe të fitoni vërtet, vërtet para. Unë ju falenderoj, ju uroj natën e mirë dhe një fundjavë të këndshme. Shihemi të shtunën tjetër me titullin e ditës dhe të hënën me zërin e popullit. Natën e mirë.